Gjykata kushtetuese shqyrtoi sot kërkesën e partive të vogla opozitare, Partia Republikane, Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, Partia Agrare Ambientaliste, Lëvizja për Zhvillim Kombëtar dhe Partia Demokristiane për të shfuqizuar pikën 3 në nenin 88 të Kodit zgjedhor, që ka të bëjë me mënyrën e financimit nga buxheti i shtetit për partitë politike. Aktualisht, sipas asaj që është vendosur në Kodin zgjedhor të ndryshuar në vitin 2020, partitë pjesëtare të koalicioneve marrin financime në bazë të mesatares së votave nga mandatet e fituara. Ndërkohë, këto parti të vogla e kanë çuar këtë çështje në gjykatën kushtetuese, pasi kërkojnë të paguhen për numrin e votave që kanë marrë edhe kur ato nuk kanë prodhuar mandate. Avokati i Partisë Republikane Dardan Mustafaj u shpreh se ndryshimi i bërë vitin e shkuar për bën shkelje të kushtetutës dhe cënon barazim në gard të subjekteve politike. Diskriminohen partitë që marrin pjesë në koalicion me raport me partitë që nuk marrin pjesë në koalicion. Kjo situatë është e padrejtë, cënohet barazia e votës, cënohet barazia e efekteve që ka vota për në raport me zgjedhjet dhe sidomos krijohet një situatë e padrejtë edhe vetë brenda përbrenda një koalicioni ku një kandidat një partie X i cili është i renditur lart dhe ka arritur të marrë mandat, edhe pse nuk ka arritur të siguroj votat e nevojshëm për hersin, ajo parti do të marrë ekuivalentin e hersit në vota, në financim. Ndërkohë që partia që është më poshtë dhe që nuk ka arritur do të siguroj mandat, ajo parti në zgjedhjet e ardhshme nuk do të marrë asgjë. Pas pyetjes së palëve ditën e sotme, gjykata kushtetuese u tërhoq për të marrë vendimin i cili pritet të publikohet në faqen zyrtare brenda pak ditësh.